Falënderit, më që beson edhe neve, po nuk, do të ulemet i grupi asamblerë dhe Po do flasë të edhe për anëtojmë edhe partitë e këtë tjera në pikë. opozitë, jo vetëm për juve. Po, Numerikisht, atë sa jeni në asamblim, do të nuk, mund të arrijit 20%-in. ashtë, po do të ulemet edhe do të konsiderojmë edhe këtë mundësi, prapë se prapë po them që nuk është që ne këtë e bëjmë asë me hatërmbetje, ne të dimin një gjë. Në fillim të kërë është konstituin kuvertet komunal, ne kemi qëndru si grupi asamblesve në sol për vetëm në arsye sepse kemi thënë që ne kemi humbur zgjedhjen në pritje dhe këtë verdikt të qytetarëve do ta respektojmë deri në fund. Dhe ne dojmë pushtet vetëm për mirë të pushtetit. Nëse platforma jo nuk ka tendë e mjaftueshme për të fituar zgjedhjet, do ta respektojmë këtë gjë. Prandaj edhe sot ne themi që ka mundësi të kemi si grupi e asamblesve në opozitë. Por që kemi një mundësi reale është bllokimi i kuvendit komunal, atë e bëjmë. Do hap tjetër do ta konsideroj. Edhe nëse grumbullimi i stimav po 20% për të shkuar në zgjedhje, çfarë do shoh? Ose zgjedhje ja zakon, ose zgjedhje të rregullta, ne si grupi lëvizës së vendosje me modestimi ku ulë do të vazhdojmë të punojmë edhe do të jemi të bindur që do të ofrojmë platforma edhe zgjedhje shumë më mirë, shumë më konkrete. A do të toleroni nga një kryesues i ri të mos mbajë një muaj ose të mos thras një muaj seancë, apo do të psoj me shkarkimin edhe ai? Apo ajo? Po, po atash, ja kemi marrë dorën, po letasho, unë menoj që ka shumë nevoj për se cilin muaj, të pak të një në muaj të kemi një seans të regull. Bile, bile, në Prishtinë, dorën e zemër ka arsye për mbledhje edhe shumë shpesh. Për shkak se, kër kemi pas në mbledhje me 20 pika, edhe nuk kemi të mundësi atë për me diskutu për se cilin. Në fillon mirë në fillim, por në mbarim pasaj edhe sa për me e krytë sa për. Edhe nuk jemi të interesu më të avojmë në afon të tirë. Ne e morëm me seriozitet punën, dhe edhe në këtë rast, e jo në është që, në edhe kërë të qohë kryesus të i ri, du të bëjmë thire që të pak e një në muaj të provoj të organizoj një mbledhje në kuvend komunal, po prapë ju e dini që edhe kjo kryesus të kuvendit komunal, mbledhje që i rrët, është edhe shumë i lidhën edhe me kryetarin e kuvendit, e kryetarin e komunës. E kryetarin e komunës të por një farë ngjecje të madhe, por e kemi përne, kryetusi i kalu nuk ka pasë vullnet të rreth kryetarin e komunës për të mbajtur mbledhjen. Kështu që po besojmë se kur i ri që bëhet, i ri ose e re, që bëhet kryetusi i kuvendit, të bëj presion edhe më shumë në kryetarin e komunës që të ftoj që të thërrata më shumë mbledhje të rregullta në Prishtinë. Megjithëse ka kohë që s'keni mbajtur seancë, se thatë edhe ju, por në atë seancë sa i keni mbajt, janë përmirësu kove të fundit, si them problemet që keni pas me drejtorët e komunave dhe asamblesë të tjerë janë anku që nuk merrni përgjigje në pyetjet, në shqetësimet që i ngrisni dhe të mundësinë vetme i keni këto seancat e kuvendit komunal, ku dha aty shpeshherë drejtorët ose mungojnë ose nuk përgjigjen. Ashtu është, për shembull ne kemi në rendi ditës, në pikat e fundit të rendit të ditës, dy pikat e fundit, është njëra pyetje përgjigje dhe një të tërëshme. Dhe tash kur thash më herë që ta dhëmë 20